Mirëmbrëma dashur miq, miq se erdhët në emisionin Avantazh. Sot do të flasim për diskun e Festos, është një temë e cila është historike. Dhe për këtë temë ne kemi ftuar në studio zotin Xhemail Gashi nga Kosova përmes linjës Skype për të diskutuar dhe për të komentuar këtë disk, i cili për rritës të vërtetës duhet thënë që është gjetur në vitin 1908 në Festo, në Feston, në një qytet i Kretës, pra është gjetur dhe nuk është deshifruar thuajse deri më sot nga askush prej arkeologëve, nga asnjë prej arkeologëve të kohëve moderne. Kështu që ne do mundohemi të japim disa sqarime. Zoti Xhemail Gashi është një studios i pavarur dhe është munduar që të sqaroj këto figura, këto figurina që ndodhen brenda diskut të Festos me një mënyrë e cila nuk është për të anashkaluar dhe për të mos u marrë parasysh. Kështu që le të futemi dhe të sqarojmë këtë temë historike, këtë gjetje arkeologjike që ne e kemi titulluar edhe si titull e emisionit Deshifrimi i diskut pelazg të Festos, sepse ishte vërtet një disk pelazg që përfaqësonte një në lashtësi një popull të tërë që përfshinte gjithë zonën e Mesdheut. Mirëmbrëma, zoti Xhemail, dhe mirë se erdhe në emision. Mirëmbrëma, përshëndetje gjithë kushtuesve. Ju falënderit për ftesë. Unë do të mundohem, do të tentoj ta prezantoj mendimin apo supozimet e mia për çështjen e diskut. Ne kemi përgatitur disa fotografi të cilat ju do t'i shikoni dhe do t'i komentoni për të sqaruar këtë disk kaq të vjetër të lashtësisë, një disk që shpjegon shumë gjëra me misticizmin që mbart. Shpjegon pra histori të tëra të cilat me sa duket populli shqiptar është një nga trashëgimtarët ose mos themi trashëgimtar i vetëm i këtyre mistikave të cilat ne do t'i shpjegojmë sot. Atëherë fillojmë me foton e parë dhe vazhdojmë. Po, në rregull. Fotoja e parë është ndërlidhet me çështjen etimologjike, do më thonë me gjenezën e gjuhës tonë, zhvillimin edhe tungun gjenetik të nga rjedhën për lazit. Po. Gjuha jonë mirët si gjuhë japetike, po menoj djallit të tretë, djallit të parë të nëjës. Edhe pas kështu që këtu do të ndërlidhem fillimisht emri i gruas të Jafetit ishte emri Arbesa. Arbesa. Këtu e kemi Besa, Besa është besimi ynë. Ndërsa është gruja e nojës është Amzara, Amzona. Pastaj, kjo emë në trashëgue të i lirët të pelatët me emë Amazona. Që nënkuptuat nona zonë. Për respekt e kanë qytë Amazon. Po. Edhe kështu që po du të flasë Jafeti simbolizon planetin e Jupiterit. Po, mund të kalim të foto e dytë ndërkohë, që të shikojmë edhe fotot e tjera. Ja, kjo është... E kjo është një artefakti zbuluar dikon në gjion i lere. Këtu shifët kjartë se pesën, kur t'ja japë njënit tjetit, shambull grua burë, këtu me lidhë kunora apo diçka. Për shëndetën me një çift njerëz që japin besën një tjetrit, një burrë dhe një grua, që takohen me një tjetrit dhe japin besën. Pra, edhe ju e keni quajtur Arbesia. Arbesia është gruaja e Jafetit, emrin e ka. Po. Ky emër rrjedh nga gruaja e simbolizon besën. Jafetit. Simbolizon besën që dy njerëz japin njëri tjetrit apo jo për të natyrisht kaluar jetën. Më pas kemi
Tjetrën foto atë e kemi. Po, kalojmë te foto tjetër, regje. E këtu e kemi një pasyre trure, ku e kemi Prometeu. Prometeu edhe disë dy tjerë janë. Po. Është Eskulapi edhe është Menreja. Menreja i kanë thonë Athenës, i kanë thonë ose Athinas, i kanë thonë e kanë thrue e trurët. E trurët janë pasar drejt për drejt të trujës. E truskët. Edhe për mendimin tem, em një maj për shtashëmi tyre është e drejt. E drejtë. Kështu që këtu e kemi Prumate simbolizon ditën e parë, ditën e Jupiterit. Po. Edhe e ka një shej aty e Skulapi ku mundohet me jashërue që e ka qurë. Pra, Promete është dita e parë e Jupiterit dhe Promete është e prëmtja, apo jo? E prëmte. E prëmtja. Po, Promete është dita e parë e javës në kalendarin e vjetër? E prëmtja është dita e parë? I ka gjitha një story e ditëve të fjallë. Do me thonë një story, germat një story. Filon prej nishit, e për lasgët është shkru Germani simbolizon German P. Ndërso rëja, të hieroglifet është simbolizon buzën, gojë. E në këtë rakë të në kemi Saturnin, që e ka atë pjesën shtresën e mesit që da tanë harkun, e në harkun. Po, kaloj regjë. Pastaj unazë, më në pastaj vjen oja, oja simbolizon qiellin. Këtu është një statuj e një orakullit të Egjiptit në kohën e Seneka Muzgabu. Në kohën e Senekës, po? Dhe qëfar shkruajnë këto gërma? Këtu e kemi të kemi të shkruan një tekst për Psametikun. Psametiku i ka dhonë në rëndësi, pas që ju kanë përsi e populli, me ditë qila gjuhë është gjuhë natyrore. Edhe i ka marë gjuhë në kësa lindur, e ka boni një analizë, do me thonë një tip analize i ka shti në ambient mbyllur ata ndarët se prej çdo zhurme edhe tash shërptut nuk kanë pas gjuhë hiç fare që me lëshu e zonë. Ata i kanë këshirë fëmijë kur po fillojnë me folë. Fillimisht është në pamje duket një ylli gjashtërembsh. Po. Që kanë për simbol edhe hebrejt. Po. Pavarësisht na jemi tafërt me hebrejt. Po. Në lashtësi edhe me gjithë popujt tjerë të botës. Sepse që nga doja kur jenë ndo të bit e nojës, shemi është shumë sumeri. Ndërsa kemi është arabët edhe pjesa e poshtë në Afrikës. Ndërsa japeti është pjesa e Evropës edhe qiri lirik e komplet dhe të Iberia të fanë të asëme. E kështu që këtë simbolizot kë yll paraqet 7 ditëshin. Po? 7 ditë që një javë. Një shi është e prëmte, dite pare javës ta, me prëmte. Dite pare javës është e prëmte dhe nuk është, është Jupiteri, nuk është pendreti si që i thoi ata... Dhe simbolizon Prometeun, e prëmtja është e Prometeut, apo jo? Emri Prometeu simbolizon edhe gjithë javë. Po?
se ka një histori të javës. E shtuna. Prometeu. Prometeu. Po, vinë të ke shtuna dhe dyshi. Sikur të e drejtë. Kështu, këtu i kemi nishin, dyshin, e treshi është e dim, mesi. Po, të sjarëm me shtunën, stikole... pse quhet e shtunë të ashi? Dakor, dhe prëmtja quhet si pas Prometeu. E shtunë i bje Saturnë. Saturni. Pra, Saturni. Saturni është e shtuna. Po. Dhe vemit e treshi që është në mes dhe është e djela. Djela. Është edhe djeli. Atje te emri Prometeu, pro, është Germa O. Edhe këtu e kemi Germën O. E Hana është me Germën M. Simbolizuat në ditja. Edhe në bot i tëjnë mund, po, Hana, ose, e katërt, e Hana, ose që simbolizon numri 11. 11 që Germa më e simbolizon numri 11 të Pelazgët, të alfabeti Pelazgët. Në që se moru me logaristik, një vit i normal i ka 365 pa. I tokës. Pa. E ja tjekum 11 dit edhe rezulton drejt për drejt rezulton kalendari hanor prej 354 dit. Pastaj vjen e marte atje pruma Germa O Ares. Thëja është turmus të e trejt. Trurët. Ndërso eja është Thona ose Athena ose Afrodita, Venera ose Fetoni, gjithat ja kanë shtuet kush ka desht metodën e vetë e ka qëtë. Egjiptas të kanë qëtë Hator, Astarte të kanë qëtë, të kanë emru Astarte, po menoj Sirianët, ndërso Babiloni ashtoret, e kështu me rallë. Të latin është qëtë hynia e dashurisë, citadela apo diçka tjetër. Emri Venus rria prej emrit Fenix. Fenixi është Faetoni. Faeton do me thonë që rria nusës. Për atë qashtje të neshë që përët, fejesat e përlazgët edhe të shtarë, sotë shumicën e rastë, bohën fejesat, fajtesat, paja e nusës, gjithat këto e kanë embrio morën, si shtetë a grëndaripaj, që e njëjtë aftalë. Dhe emri Venusi e Venuse. Dita e të dita kur, të dita e të kemë 143 dit. Është një rrëth rëtullim i Venusit. Kësë gjotja prej 243 dit më të dytë tona. Ndërso viti i ka 225. Qka kuptojnë të tisku i festë, se kemi skjartë. Mos u afro shumë të kompjuteri se vjen zëri shumë fort edhe kthehet prapë. Të lutem, qëndro pak në distancë. E kemi skjartë se të tisku i festë, në me një vend e kemi simbolin, ideogramin e Venusit, e kemi jashtë rendit. Do me thonë është jashtë rendit. Pse është jashtë rendit? Me lexu librën e Faetonit si
zbriti atje prej qerës djelit, për çka është, do të thonë, aronë të ke ku zdion e manaton, po du me thonë, shkurt, ajo cilët nonën prej anës të hajtë, në djaltën. Dërsa, gjitha këtë tjera simbolet që i krijojnë emrat e të dvetjavës, silën nga e djalta, për që ata është edhe dita e fund, dita e Venerës, dita e parë e Jupiterit. E ojtja. Sepse Jupiterit cilët në orë e 55 minuta, i bjenë qëkun 12 kilometra e diqka. Ndërsa për një vit, Jupiteri silët rrëdh djelit për zgjatje 12 vite. Mirë, të mundohemi të sqarojmë ditët si pas radhës. Thamë të prënten për Prometeon, thamë të shtunën për Saturnin, thamë të hënën për hënën, të martën e sqaruat, por unë nuk e mora vesh mirë me thënë drejtën, është planeti i Marsit. Ato e kje... E Marta është Marsi, e? Marsi. A. Planeti i Marsit. E Mërkura është planeti i Mërkurit? Mërkuri është Mërkuri. Po, dhe e ëjtja është dita... Dita e ëjtë e Venusit. E Venusit. Që vjen nuse, do të thënë. Dita e nuse. Vjen nuse. E ke sqaruar shumë bukur. Mirë, kalojmë tek foto tjetër. Kalëm të këfoto tjetër. Kemi këtu të... Kjo është një shkrim runik, apo futark, edhe shkru në ato magic spells. Në anglisht i bjen fjallë magjike. Po? Fjalla magjike ishin këto që i folëm. Po. Pra, gjitha këto që sa po thamë, janë fjallë magjike që i shpjegon kjo. Dhe këtë po. Kushe ka nëzirë këtë shkrim? Shkrim në një kështë. Kushe ka potuar këtë shkrim? Ato shkrim me simbole sakt shkrim që ka paracesin ato. Dhe me thonë njëjtë sikur që spjeguam na. Pra, ato që ju tani sa po sjaruat i sjaron edhe kjo shkrim, kjo foto nga shmarë dhe saj vjetër është? Êshtë shkrim i runik është dikur pra përsisht 3.000 vjetë. Jo, kjo fotografi që thatë juve që është në anglisht, kjo që kemi të ashtë... Kjo është e ku marë dikon shkrim eronike, nuk e... Nuk e kemi, mirë, kalëm të foto tjetër. Kalëm të foto tjetër, këtu kemi planetet? Këtu kemi sistemin planetar. Sistemin planetar, po. Këtu... Nalti kemë shigjetat dhe simbolet e gjdo planeti apo gjdo djelit. Këtu janë të renditura vetëm dy planete kanë rëtëllimet e ndryshme nga këtu tjera. Në qëtë se regjiana i bëtë mundur të shikojmë vetëm këtë foto disa sekonda, a ashtu, ja, tani e shikojmë të plot, po? Tu kemi i pari vjen djeli, do me thonë nga djathën të majtë cilët. Po? Vjen mërkuri nga djathën të majtë. Po? E kam shkrim iniciale. Vjen planet Venerës cilët nga e majtë djathë. Po që? Pra ta e kam bërë shqetë. Më pas ta i vjen... Toka, vjen Hana, Marsi, Marsi, edhe njerë dhe të regjia, Marsi, Jupiterit, Saturni, Uronin e Plutoja. Po, janë gjitha, mirë, kalen të fërë rrë. Po, është i kemi, është një sinkronizim të lëshëm i sistemit numerologjik. Një kësisht, në qëse paracet, sistemin djelor, me një herë nërpjëdhët me 10 numra. Numra jënë sistemin numerik.
Po. Dhe dielli është i lehtë si fëmijë. Kalo dhe foton tjetër regjia. E këtu është Shvejtësia, këtu është Shvejtësia, në regullë dhe të dojtë. Kalo edhe këtë se e tham njerë, vazhdo të tjetra. E, në falë. Jo, vazhdojmë të tjetra, s'ka gjë. Kemi këtu këtë foton tjetër. E, këtu është një artefakt bronzi, i gjetur në Peru, Në Peru, ku sistemi sa diellor, qështë paracitet sistemi djelor. paraqitet sistemi Për diellor. në shme vartu. Dhe keni bërë ca numra aty, 1, 2, 3, deri te 9. Janë planetët. Janë planetet, a kje në original dalohen rrat. Po. Në të figurën originale. E kuptoj. Po për musme nga rëku për ste, për me foto, Mirë, e kom lënë kështu. kalon tek foto tjetër. Këtu e kemi sistemin diellor, e kemi teoremën e Pitagorës bazë në praktikumën në mënyrë sferike. Po. Njëkësish duke i përdor në planetet. Mund të hapësh sikun të Edhe madhe, ja. pjenë në saktësi. Po. E kemi fillimisht që sa interesant është kjo, pa Teorema e logaritë fare, Pitagorës. pa Si... logaritë fare, e kemi në skajet e tre kontë, kanë drejtë, teoremës Pitagorës, e kemi thotë këto, shuma katrorëve të ndërtuar mbi katete është e barabartë me shumën e katrorëve të ndërtuar mbi hipotenuzën. Në rastin tonë, O-ja, B-ja janë katete. Ndërsa C-ja është hipotenuza. Po. E njëjta është edhe te disku i festës për 1800 vjet para Pitagorës. Ja, hape e qikë më të madhe Një regjë. vjet, 1600 vjet. E këtu e kemi shumë interesant. Në qëse praktikojnë një sferike me sistemin ndjelor, teoremën e Pitagorës, atëherë kemi një që është Mërkuri, planeti i 4 vjen Marsi, i 6 vjen Saturni, dhe trejën mërenda të Uroni, Neptuni edhe Plutoni. Edhe mbyllët kapi. Po, planetet që rezultojnë ne 4, 6, 1, na jep shumën e 4 vjeqare. 4 vjeqare. Po. E Mirë, u kryu dhe kalojmë kjo. tek foto tjetër. Kalojmë tek foto tjetër, shikojmë, ta komentojmë dhe atë. Kemi diskun e festës këtu. Është disku i festës, u gjithë me 1908 nga Luigi Fornieri. Une, kur i kom hije me analizue, asë më ka interesu e puna e një tjetër, ku i jam studiu si të anvarë, nuk du me u marë për referenca asë tira, asë kësia, kërën, une kom analizu me të tëndime. Edhe, une shëfë, kështu, disku në sen, e paraqet në sen në komplet, e paraqet diellin, ndyon të diellin. Tashtë, kjo është ona A, Po. kjo është ona B, mrapa ona B. Dhe Dyon të kanë 200 çfarë kanë ato hieroglifet aty? Çfarë shprehin ato E, hieroglifet aty? është interesant që unë të disku i kam identifiku këto pikat këtu, njona unë i ka 5 pik, tjetra i ka 4, i kam identifiku planetet. Vetë disku është dielli edhe në planetet është sistemi diellor. Po si sqaron Është ato? sistemi planetar.
Si i sqaron? Është sistemi numerik. Në që formë i ke shtjelluar dhe si i sqaron disku planetet dhe gjitha? Aty ka ca hieroglife që shumë pak i kuptojnë. Nga e para, nga e para. Këtu e kemi të ona, e kemi të figurët ja, afroj këtu. Afroj qikuna vetja, afroj pak mëna vetja diskun? Ta shikojmë, afroj pak në qëndër? Jo, jo, s'ka nevoj, veç që të kalendari mërkurit. Të kalem të foto tjetër? Ma posht. Po vazhdojmë e foton tjetër, po. Ja. Kalendari mërkurit. Kemi? Kjo është alfabeti i definuar prej meje pra 17 vitës. Po? Alfabeti konsoliduar të lasë. Kjo është alfabeti për lasë? I konsoliduar të lasë. Po? Pra... Kjo germa e parë është A-ja, e dyta është B-ja, e tretë është G-ja, e katërta është D-ja, e pestë është E-ja. E-ja, më falë. Piqe dhe qik temën, të edhe rezultat, dita e shtotë, dita e shtotë, në bëzë libra të shajtë, njeri u që fosë në të. Pra, e para është thëja? E para është aja. Aja, do më, ajo, nga e djotë të në të. Në formë tete? Është shtotë, shtatë pyka i ka, shtatë kumja. Edhe simbolizon kokën e lopës. Edhe vetë emri Alep rjell e ka embriomor së të agroni e emri të lopës. Dhe gërmat e tjera? E dyta është simbolizon zmadhu edhe njëre të me thonë peqën. Numërin të njerion kur ullën. Pra, a i tre kënd që me pik në mes, qa të regon? E German D. D. Vazhdojmë të tjetra një si nënd, këshu. Kjo si nënd është taman oma nona, shtatë zonë. Po? Po është e kapë mi, unë a një vijë e vogër e ka fëmijën, dërsa në altë është koka e nënës. Edhe emnin gë, gru, grua. Êshtë pikër ishtë, po të këtesh kokë poshtë është gëja. I thëjnë gravita latin, greja i thëjnë grek. Po. Pastaj vjen një mëdheqë. Këto rezultojnë, e para është e ejtja. Shikoj, një sekundë, ti marim e radhë. Pas nëndës vjen teta, që është asit tetë? Teta tregova, a jemi ullur. Po. Komplet njeri unë ullur. Po, edhe gërma pas tetës është? Nënda. Jo. Gëja. Në fund fare, një si ajë rëzuar, ajo në rjeshtin e parë lartë e fundit. Ajo është germa B. B. I ka 11 pyka. Qa, që simbolizon fond. Qa gërme është ajo? H. H. H, ha. H, po gërma H. Mirë, të lutem regjia e, ma qikë se duhet i sjarëm. 11 pikë, 11 pikë, 11 kunja. Dhe të gjitha këto janë në mbrapsh, do më thënë, alfabeti ka qenë mbrapsh edhe është këthyër në negativ, do më thënë, po t'i kuptojmë në negativ, atëre kuptojmë, alfabeti ka qenë këshu, do më thënë. Edhe në rjeshtën e dytë kemi një C në formë hëne. E kemi, të parën e kemi E, e dyta është F, po? Që simbolizon mërkurin. Po? Nga rjedhem një Hermes. Jo, jemi në rjeshtin e dytë. Të mos nga të rëmi, jemi në rjeshtin e dytë. Nga eja fillo. A, keni filluar nga eja juve, nga fundi, po, se lezët në brapë. Naturisht nga eja, germa është. Eja më brapë, dhe më thënë është.
pastaj vjen i, pastaj vjen germa j. Është simboli Jupiterit. Pra ajo si gjysëm hëne është gërma j. Zmallë që gregjia dhe njërë të lutem. Jo. Kjo është, kjo këtu. E para fundit në reshtin e dytë, që e është që? Që në formë, që në prapsh, do me thëmë. Më para që se kemi, e kemi gërma një. A, jë, ajo si fëmë prapsh. Po, natyrisht vetëm një pjesë që ka i mungon poshtë, se eri në kohën e latin që është lequ gërma lë, gërma jë, falë. Dhe vazhdojmë me rjeshtin tjetër më poshtë. Kemi një K mbrapsh? K, L, M, N, O. K, L, M, N, O. Mesi është Marsi, simbolizon ditën e Marsit. Pastaj më poshtë. Gjitha këto, të i fillu, prej të ajtës, pandër prej hiq deri te derit e zëja, derit e këta 25. Po më nëjë pozita 25. Germa zë e fundit. Po. Këto tjerat, këto tet poshtë jenë derivate. Pra, ato që janë në fund janë derivate që janë përstuar më mbrapa, apo që kanë qënë në atë kohë? Këto kanë qenë. Po. Pra, ajo para si, si për o me pikë në mes, qëfar simbolizon të kë gërmë? Gërmë no, apo në i gërmë tjetër? Cila? Ajo në fund fare e para, do më thënë ajo si o me pikë në mes, si zero me pikë në mes. Kjo këtu, gërma dhe. Mm-hmm. Mirë, kalëm të figurë tjetër. Gërma e, gërma lë, germa R, germa Q. Po, tu kemi... Pastaj vjen Z dhe G dhe Z. Do të ishte më mirë të ishim në studio. Një që është. Na mujë mi bo një qinë me folë, me barkë, me hunë, me gojë. Një që është. Tani që kemi disa figurat të tjera këtu. Kjo është plumi njeftit. Në Ukrajinë është gjithë. Njëndër artefaktet më të lashta të punume nga dora njeriu. Po qëfar simbolizon kjo? Qarë si zog duket, se di? Kjo duket si zog pluri i mezinit thirët, mezinit thirët shteti ku të gjithë, lokacioni. Lokacioni. është mamuti. E që të fotën më poshtë? Po, vazhdojmë me fotën më poshtë, po. Po? Këtu e kemi bardhëzi. Bardhëzi, po. Kjo poshtë këtu simbolizon 52 shqip. 52 javë. Sepse një gjdo 4 orë i ko 14 vjarë. 13, 3, 4, 5, 52. Po. E njëjtë është edhe të alfabeti. Po. Ato ku e kemi mesin, është kërma e 13, 13, herë e 4, 4 skajet, bëjnë 52. 52, qëfar janë këto 52? 52 javë. Javë. Javë, do me thone simbolizon vitin, në qërë që fillon nga e ajtja, ose e premtja, e qafton pëllumbeshën vetë një vitë. Këtu i kemë 52, herë e 7, bojnë 364. Po, 364 ditë. Mirë, kalojmë të foto tjetër. Kemi diskun e festës të foto tjetër, kalojmë të foto tjetër e gjia, po? Qiti kalendar. Po, kjo qa është këtë disku? Këtë disk është gjithë në Prilepë të Macedonisë, personi që e ka gjithë, e ka shqitë dikun diskun e ka shqitë në Zvicër të ikon atje, edhe ka hup, nuk eksiston më fare. Pra, a i që ka bere ka shdukur diskun?
Nuk e di. Kaloj regjia. Se di. Ja, kemi dhe anën tjetër të diskut, po. Ona tjetër diskut është edhe një piramid. Po, kaloj dhe të foto tjetër. Kjo piramida, çfarë simbolizon? Kjo piramid, këtu tokët, është Leoni, Sfinksi. Ah, Sfinksi. Por kjo është gjithë njëtin vend me diskun, bashkë me diskun. Pra kanë qenë bashkë me diskun? Bashkë me diskun. Dhe është gjetur Maqedoni dhe që andej ka umbur nuk gjendet mëse, nuk dihet mëse ku është. Me një shpellë të Maqedonisë në Prilep. Vazhdojmë me foton tjetër. Vazhdojmë me foton tjetër. Vazhdojmë me foton tjetër e gjë. Kemi këtu diskun. Kjo është disku, ky disk është gjetë në Vlorë. Në Vlorë, një tjetër disk si i Festos, original si i Festos, nuk apo... Fol. është i njëjtë me të Festos, apo ka ndryshime? Është shumë i përkryer me disa gjëra. Pra, është edhe më i sqarueshëm, domethënë, si mund të themi. Më i sqarueshëm e ka një simbol atje te disku. Disku i Festos i mungon atje. Atje është i prish, i dërgum. Pra, ndërsa këtu është një simbol. Është gjetur në Vlorë dhe ekziston akoma në Shqipëri, besoj. Besoj që po. Po, vazhdojmë të foto tjetër. Kemi mekanizmin e antikiterës të foto tjetër. Në Mosgabofsha. Kjo është, nuk është antikitera, po është mekanizm që është punu me kënë edhe me dritën e qiellit. Po, është dinore. I ka 25 trekëndshë. 25 trekëndshë për aqesin e simbolizojnë tokën, perimetrin e tokës. 25 meridionë kanë ndohë për lasë meridionë. Po, kalëm të këtjetra? Këtu, kjo është kalkulatori e eklipsit diellore. Po, këtu kemi përsëri... Këtu kemi teoremën e Pitagorës. Po është i kemi të treshë, kemi tri shenja, tri teograme. Tal i kemi katra dhe po është pes. Ajo që e fola ma herë. Kjo këtu ne dyta është hipotenuza. Dyshi. Po, kalëm të foto tjetër. Po, këtu kemi diskun e Festos. Diskun e Festos, nuk originali, po kopje. Është një kopje e diskut Festos. Po, edhe vazhdojmë regjia më tej. Edhe një regjia, a ashtu kemi këtë përsëri. E, ka dole, kjo është një moment. Po? Kjo është kalendari i Mërkurit. Levizja Mërkurit, rreth boshtit vetë, njësohet, njësuar me ditët tona, 59 deri këtu. Kem 59 ideogramme. Më pastaj, në që se jashtu i me dhe 29, bohën 88, ka rezulton automatikisht një vit i Mërkurit. Është kë simboli këtu, simboli i parë. Po. Është kë koka, koka interesante që ka frizurën karakteristike për lasë. Komplet dalën që është për lasë. Po. Do kalojmë të foto tjetër? Po, po. Kalojmë të foto tjetër. 119-a. Çfarë është kjo? 119-a. Do me thonë, kjo është Venusi. Këto dy shenjat me të kalëpër e simbolizojnë Venusi. Nëse i morëm dy disë, një disk në dy onë, i onën A dhe onën B kemë 242 ideogramme. Jashtojmë edhe një kohë këtu, po e kom nënvizu me nesh atje poshtë
dhe plusi, ato i kemi 148. Automatikisht na jap me kuptu që 243 dit ka ky rrethi këtu e simbolizon Venusin rreth poshtit, rotacionin rreth poshtit. Po, vazhdojmë me foton tjetër. Edhe është planeti më i ngadalshëm në këtë pjesën. Po. Këtu e kemi kalendari i tokës. I kemi tri anën A, anën B dhe anën A. Ona A 2, do me thoni ka 123, 123, 246, edhe 199, 365 ideograme. Komplet, automatikisht rezulton një kohëzgjatje vjetore e tokës. Po, vazhdojmë foton tjetër. Po, këtu kemi Këtu kemi zanalogjin e dia. 4 vjeçarin. Po? Një 4 vjeçar. 1461. Atje që e cekum më Po? herë. E komplet shuma e gjitha e dyanëve, do me thonë, diskut, është 1452 e ideograme. Plus 9 pika, bojmë 1461. Po. Edhe na kujme logaritë një ndër kalendartë ma precis të asaj kohë. Kalem tek foto tjetër, po. Tek foto tjetër kemi këtë diskun e festës përsëri. Është 52 javë Në formë dhe spirale. të peshku, prej mesit. Tashtë e kemi ato një me zezë, ajo është Venusi. Është jashtë rendit të formuar të këtyne ideogramme të tjera. 52 herë 7, se kjo Venusi e bartë numërin 7. Herë 7, bojnë 364, edhe vetë Venusi një ditë 365. Po, një kësisht, një kub i thotit, e ka pas gjatësinë 52 presje 33 centimetra. Kubiti, masa egjiptare të vjetër, duke. Vazhdojmë foton tjetër. Po. Këtu e kemi kalendarin hanor. Po. 365 minus 11, bojnë 354, si që cej ka maherë. Vazhdojmë tjetërën. Vazhdojmë foton tjetër. Për argument është tjetra foto. I shofëm këto dy figurat, e paraqesin një themër me kokë të rrua, që e paraqet hanën. Po, edhe njerë, kjo është... Për mbrenda të këtyne dy hanave i kemi 11 ideograme. Dhe ato dy kokat, çfarë predispozojnë? Hanën. Po. Në qëfëse ja hjekum 11, atëher jetë 354, një ditë hanor. Po thënë që shumë gjona i kanë jo qëtu, për lasë i kanë ditë këto në saktësi. Edhe shkrimet, edhe gjithat i kanë falë për lasë.
Ok, kalem të foto tjetër. Kemi foton tjetër këtu, që është përsëri disku i... Disku i festës është, të është kalkulimi, do me thonë, i vitit të Marsi. Marsi, si që dihet, një rrët rrëtëllim e banë për 24 ore 36 minuta. Po? Ndërsa, viti i Marsi i ka 687 ditë. I marëm 3 anë, do me thonë, që që kom shkru atje, bojnë 703 disqe, bojnë 726 ideograme. 26 ideograme, po kalem të këfoto tjetër. Minus 39, jo rjekum këtu që që kom cek ato me, jo, edhe, veç edhe një moment. Ska i shpjegoj se kaloj, se këthejnë do të më. Ane, ato janë me pika, ato pikat në qojnë dhejte figura e Marsit që në paracet, si që kam cek ideogromi i Marsit. A njeri u që hejtë. Qa kemi të kjo foto? Këtu e kemi kalendarit të, që nuk e kanë njohë shumë popoj, gjithësim si kur pelaz. Kjo të dëshmon që edhe Siriusit ja kanë ditë rëtëllimet për sajpër. Ne Siriusi A dhe Siriusi B levizin formë parabole. Në Koran shkruhet në surën An-Najm 53-ta, si që cek agencioni i hapsinor në sa, aje cek thët që shkan mujt me dim. Pra, agencioni i hapsinor në sa, nuk e ka dit këto që para 2000 vite, para Koranit, po? Ka shkruhet e pelazit. Është argument, është fakt që i kemi pas një hori maramen se një hori matë mëllon në gjithë rrugëllë. Një hori të cilat janë zhdukur, thuaj se, edhe nuk mësojnë më në për shkolla, apo jo? Nuk zhdukin ato, telo, njohurit nuk zhdukin as letë, se i kemi në genë. Po mirë, do të ishte mirë në, që në shkolla të ishte një lëndë të shpjegohet të shpjegohet të shpjegohet të trasëm, trasëm planet. Këtë, të këtë, jeshtë këtu, e kemi Siriusi A, Siriusi B, levizm formë parabole për 49 vjetë, presje 9 mujë. Pra, për edhe koka e qenit ka një smajera, si dojnë, e simbolizën Siriusin. Po. Të Siriusi ato apërën. Kalem të këfoto tjetër. Këtu kemi libra, është shenje zodiak. Po. Shenja zodiakut e librës argumentohet me ideogramin të diskë i festës, me ideogramin e femrës. Po, vazhdojmë me ideogramin e nënës. Vazhdojmë me foton tjetër. Qëtë tjetër. Këtu e kemi 4 femra, edhe tërjekja vijës e qëtë sashtësisht e qëtë shenjë me zodiakut libra. Po, ja këtu e kemi të plot? Dikun e qesin Athenën, dikun e qesin tjetër, apo
Kalojmë tek foto tjetër. Kalojmë tek foto tjetër. Këtu kemi... Këtu e kemi ysin e verës. Po? Që e paraqet verën. E simbolizon verën. Është Pirlli, Dene, Vega, Altoeri, këta jënë tri mbyje që e krijojnë tre konshin e verës. Hape qik më të më të më të tjetër. Pra kemi Deneb, Vega, Lyra, Altaj... Jo, jo, Lyra, jo, veç me të bordha, të dzoj me të bordha, Deneb, Vega dhe Altar. Po. Këto simbolizohen me ideogramin e plisit. Aha, ja, kalot e figura tjetër. Kalot e figura tjetër. Tu kemi përsëri. Ky është disku i festës, këtu e kemi plisin. Po. Në komplet ku është me shenja të kuqe. Njënën onë është vetëm në tre vena. Po ato pikat e kuqe. Që simbolizon. Çfar të regojnë ato pikat e kuqe? Simbolizon verën. Çfar të regojnë pikat e kuqe aty? Pikat e kuqe është plisi. Plisi. Po pse duhet të nënkuptojnë plisin dhe jo diçka tjetër? Plisi është e paraqet pikën kulminon të djelit. Jo, jo, e kam fjallën, pse duhet të nënkuptojmë plisin dhe jo diçka tjetër? Mund të nënkuptojmë diçka tjetër, pse plisin? Jo, jo, se plisi, atë dalën plisi, s'ka nevoj me e sfjegu. A, okej, okay, vazhdojmë tek foto tjetër. Kemi edhe pak foto akoma, kemi tre këndshin, po të... Kjo është tre këndshin i dimrit, po? Që e para qëtë stinën e dimrit. Është Prokion, është Kanis Major edhe Betelgojc. Po? E kemë të njëtin në anën O, i kemi dy figura qenit të disku i festës, këtu ku e kam gishtin, edhe kemi dhe. Këto trija kryojnë këtë tre kansh, tri po. Figura. Po. Këto tri figura. Vazhdoj me foton tjetër. Edhe simbolizon ysin e dimrit. Po, këtu kemi zmadhoj që këto është e njëta, të që e folja. Po, është e njëjta, a? E njëjta është. Vazhdo me foton tjetër. Këtu çfarë kemi? E njëjta është edhe kjo. Edhe kjo e njëjta. Vazhdo me foton tjetër. Figurat e qenit edhe bleta. Bleta simbolizon këtë yllin Betelgojc. Është ylli shumë i madhë. Po? Ma i madhë se shumë dhe yje tjera. Edhe ka formën gjashtë këndshe. Ka të lëvizshme formën, gjatë formën. Në çuditshme. Këtu kemi një tjetër tre këndësh. Pranverën. I njëti është, i njëti. Dimri. Betelgojc, Sirius edhe Prokio. Po, vazhdojmë me foton tjetër. Kanis Major, Kanis Minor. E këtu e kemi tre këndshin. Më falësh një moment. Po, tre këndshin, jo, jo, s'ka problem. Tre këndsh i verdh është, tre këndsh i verdh. Ky është i verës. Se është plisi. Po, vazhdojmë... E cekum këta e bisedu më herët. Po, vazhdojmë me pe foton tjetër. Këtu është pysia mjelmës. Mjelma edhe Cygnus, dhe të zonë poshtë. Po, është anglisht. Mjelma lartë nuk duket, po mjelma le të zonë, se unë e kam në celular, e shikojnë atë celulari. Edhe poshtë Cygnus, që fa nuk kupton kjo? Poshtë Cygnus, Cygnus është mjelma në anglisht. A, mjelma në anglisht, Cygnus, po. Dhe që fa nuk kupton kjo? E këtu e në altë i kemi...
Figurat këtë e kemi plisin, plisin, se dërlidhët me formën e plisin. Dhe këtu i kemi figurat e Shqiponjës, atje, që është e skipterit. Pra, duke dhe figurat e shpendve si Shqiponja dhe Skifteri, apo jo? Natyrisht. Po, vazhdo me foton tjetër. Edhe kjo është e Lucia njëjtë, Mjelmës. Si ja Mjelmës. Po, nëse kemi më foto regjia? Po, kjo du tjetë foto e fundit, e kjo Lucia është e Qenit. Figurat e Qenit, në një onë në onë, dhe në të dy onë, paraqesin komplet, unë e veç e kumë parafërsisht i kumë ndërlidhë këto me dhja e paraqesin figurën e qatë, ideogramet e diskët. Po, atere, kjo është Lucia e Qenit dhe qëfar sjaron kjo mërë për më tepër, apo? Lucia e Qenit, atje është ma gjatë me kome, kanë bohune, këtu qysh është fotoja, në pomenoj fotoja originalit që është Kanis Major, qeni malë, do me thonë që e cekëm kjo. E njëta figur rezultën që fëse i bashkojmë pika. E kuptova. Mirë, këto që në gjithë figura, zbesoj, nëse ka tjetër regjia, apo po s'ka, vazhdojnë në plan dysh me tëftuarin tonë, që të vazhdojmë edhe pak bizetën e lirë, për të bërë dhe një mbyllje pastaj. Atëherë, na thoni dhe diçka të përgjithshme për gjithë këto foto që pam. Si i sqaroni dhe si i kuptoni të gjitha këto figurina, këto terma, këto gjëra që na treguat? Me çë mënyrë i shpjegoni juve? Cila është mënyra që i zgjidhni këto? Aristotel, më shpore fanderit për ftesën, edhe unë e kom bërqë, ja kom kumbit dhemi i tregue që kjo artefakt nuk i takon grekve. Grekët nuk kanë ekzistu fare. Po, normal, normal, kjo dihet dhe nuk ka rëndësi kujt i takon artefakti, po dua të di se si i shpjegoni ju këto. Saj përket. Po? Qaj përket studimit tim, unë asë e kom morë për bazë Arture Vonsin, sërë Arture Vonsin, asë e kom morë për bazë Michael Chadwickun e Ventricin e kutationat të tjertë, apo edhe një kostilën, unë e i përshëndetit, që si cilë e kom e të dhe në vetë, ne i kam përdojrë numrat dhe kam identifikue në përmjet sistemi tënë planetar. Edhe numra kam identifikue gjona që vetëm nësa i din. Po, në fakt, Shqipja shpjegon shumë i kam 500 foto punët këti e i shkullë. Doja të thosha që Shqipja spjegon shumë me anë të figurave dhe shumë fjalë të tjera që kanë kuptim me Shqipen që ne i flasim për ditë, po nuk e vrasim shumë mendjen të kuptojmë se çdo thonë ato fjalë. Është një shembull. Në dy onë të diskut e kemi në fushën e pest. Këtu e kemi peshkën. Prapë, këtu në fushën e pest e kemi peshkur. Ja, kalëp plan madre gjia. Qka në në kuptën, emri peshk është shqip. Emri peshk është baraz pesha. Emri besh, rjell, tu e kanë etimologjin bazën mërthemike. Po. Mirë, nëse... Edhe Ania është. Po? Ania i ka 7
7 ideograme diski i ka ta njerës. Njën e non janë 2, njën e non janë 5. Shembul, këtu i kemi 5. Në qofë se të jekim vijat, atëhere e bashkojmë afro, do... Afroj që ta shikojmë dhe ne. Del... Afroj që disku që ta shikojmë dhe ne. A, ashtu, po, për cilat dhja po thoshje? Për anija po fori, anijet, se ideogrami anijet. Po. Që këtu ku i kemi një, dy, tri. Pasta i kemi katër. Po. Katër edhe një petë. Të pesë. Që se i tërjekim një atë këtu, aha, edhe po. Këtu, prapa i kemi dy, atër bojnë shtatë. Edhe krijohet vetë vetiu na krijohet. Pra, shumë të njëjta që, që krijojnë dhe figurat të ndryshme, apo jo? Përveç sjarimit, krijojnë dhe shenjat të ndryshme. Jo rastësisht janë ato shenjat. Natyrisht, ama nuk ka lidhje me shkrimin rokor. Po shumë para shkrimit rokor. Dvetmet janë shumerët. Pasar e shemit, e si, e he, gjallit të nojës, shemit. Dvetmet janë ata që e kanë shkrua në bazë saj, e kanë shkrua alfabetin, njërë kunjore. Fillimisht e kanë dhonë me ideogramet. Më pastaj jenë këtyje në formë kurnjore. Po. Po, në po shumë gjona. Ka qenë ideograma, pastaj e bërë kuniformi dhe pastaj kemi kaluar në shkronjat që njofim sot, apo jo? Po, natyrisht. E kuptova. E para është fjala, e pari është numri. Në bazë numra krijuesi e ka kriju e gjithësinë. Po mirë, gjuha Shqipe është një nga gjuhët më të vjetra, që nuk diskutohet që është më vjetra. Po, si shkrim, a është shkruar në lashtësi gjuha Shqipe, apo këto janë ato piktogramat dhe ideogramat të cilat përfaqësonin gjuhën Shqipe, si e shpjegoni ju këtë gjë? Fillimisht, gjuha e pare e krijuesit është janë numrat. Në bazë të numrave, është kriju e alfabeti. Nuk jemi vetëm na, por falë gjuhës Shqipe që e flasë. Gjuha jonë dhe thot e këto mas mirë të argumentan. Edhe në libri të gjyzet, Katapanos atje shumë, e cek në si poema i bënë, gjdo genë. Po du me thonë që për komunikim, pe lazgët fillimisht kanë përdorë dy fishin numrat, kanë shumë zunë numrat. Vetëm një fjallë, një fjallë, Herodot e të atë këto, se këmë thonë, edhe shumë tjerë. Pelaz nuk i ka ndru emrat edhe fjallë pashku me ju drejtu e prahullit në dëdo. Ja ka ndonë propozimin, a i mas një kohë ka thonë mundet, apo nuk mundet. Një fjallë për lozge, një gjemë për lozge, s'ka mujtë me ndryshua për që vetën të kush. Qëndro pak më lartë, lutem, qëndro pak më mbrapa, se vjen zëri dy fish. Po. Më falë. Skaj. Jënë gjona këto të pasbërthyme që neve jemi fërë. Akademit tona.
shumë pak kanë punu të lashtësia. Dhe historia, shambull, fjala histori, rjëve fjale felosve ishte. Morfem, embriomorfi, fjales histori, është fjala shqipe ishte. Kanë ndodhë, e kalume, era në diçka. Pra, histori është ishte. Ishte. Iste, edhe histori e kanë quajtur. Iste, histori. Natyrisht, gjuhë apetike e flasin, gjithë e flasin njëtën, e kanë një embrim, një embriomor, gjithëmor. A është shkruar gjuha shqipe në lashtësi, apo thjesht është kuptuar me këto piktogramat? Po. Pavarësisht, me pika, me kunja, me formë kunjore, ta shtë për me i tregu dikujna që kjo germë këtu është germë, do me thonë e para, do me thonë numre një. Edhe diçka për kërështet. Sikon të ditët e javës që e të. Edhe diçka, sa vjetë keni që mereni me këto studime, Zotë Gjemal? Aristotel, 84-tës, 5-tës, me ditët e javët që jë marë. Pra, 37 vjetë. Pasta i tu hije, në thepim, ato ditët e javës në kanë shkri me hipë që analizu sistemin djelor, sistemin numerik, teoremën e Pitagorës atje. Pra keni 37-38 vjetë, apës është 20 vjetë që mereni me këto? Po, me diskun dikun një 15-17 vite. Në disin e festos. Dhe sa vjetë që jeni tani? Oh, 63. 63, prap i rije dhe ke mundësi të sjarosh edhe tjera. Pra jeni marë që në adoleshencë me këto sjarime. Mirë, shiko, ka për të sjaruar shumë, ka shumë detaje, nuk diskutohet, por në një ko, në një emision televiziv, që ne kishim llogaritur 60 minuta, dhe pse kemi kaluar disa minuta tjera, kjo nuk përbënoj problem, dhe mund të rini me orë të tëra, sepse është një temp që të tërheqe dhe mund të spjegosh pa fund. Por shpresojmë që të kemi dhe mundësi të tjera, të bëjmë dhe emisione tjera, të japim sjarime tjera, dhe do të ishte mirë që ashtu si që edhe miqtë të tjerë që kanë qenë në këto studio, që kanë botuar apo janë duke i botuar disa prej përmbledhjeve të jetës tyre, disa prej studimeve të tyre, mirë do ishte që edhe ju të kishit një përmbledhje të studimeve tuaja dhe ti botonit në një libër, sepse gjithsesi një ide është një ide dhe pa gjë nuk është. Dikush mund të gjejë një mbështetje, dikush mund të gjejë një rreze për ta tejçuar më tej këtë dije e kështu me radhë. Ka shumë fakte, shumë detaje të cilat njerëzve gjithmonë, sidomos shqiptarëve, i hyjnë në punë. Ju faleminderit për ftesën. Jam në këtë gjendje që jam i gatshëm çdo njënit mi shpjegue gjdo vlasht qiptar që më pyt apo më bënë diçka, më para qëtë diçka në lidhje me diskur, unë do të të regaj. Jam i gatshëm për me shpjegu kush jishëm dhe kush jemi, se me politik nuk tjerën fare. Po pra, është e vërtet. Dhe unë të përgëzoj që merresh me këto studime, të përgëzoj që na sjaron edhe na mundëson për të kuptuar diçka më tepër, sigurisht që është një emision që duhet parë e ripar disa herë për të kuptuar edhe më tepër, por mbi të gjitha që merr dhe mundimin me gjithë vështirësitë dhe me probleme shëndetësore që ke, vjen dhe na sjaron edhe na i tregon këto detaje, të cilat ke 40 vjetë pothuajse që i hulumton me mënyrat e tua. Kështu që unë të falenderoj që ishe pjesë e këtij emisioni, sigurisht që shpresoj të jeni mirë edhe të bëjmë edhe emisione të tjera në të ardhmen, të shpjegojmë edhe detajet të tjera rreth studimeve që ju bëni në mënyrë të pavarur.
Kështu që nuk më ngele tjetër, t'ju falenderoj ju, por të falenderoj edhe shikuesit që na kanë ndjekur deri në këto momente. Do të jemi përsëri në emisionet e ardhshme së bashku, dashur miq. Falenderojmë edhe ftuarin ton për sot, kështu që do të ndajemi këtu duke ju uruar një natë mirë dhe mirëpafshim në emisionin e radhës.